pas skimit që Kodra e Diellit ta mundson edhe natën, sigurisht që jemi lodhur, jemi dirësuar, tani jam akomoduar brenda për të bërë një intervistë, sigurisht me drejtorin e qendrës simit Kodra e Diellit, Gani Ali. Drejtor, desha të them kemi hip në ratrak. Ku kemi hip në fakt ne? Në Shtypës Bore kemi hip. Pastru Shtypës, a? Po. Rregullim shtigjesh. Shqyqër zotit ta nisim nga e fundit pak me vonesë, por sërish jemi në pistë, jemi në Shtypsin e Borës, jemi duke rëshqitur, duke shijuar gjithë këtë që mundson perla e Kodra e Diellit. Po. Po si që shifni, sot ka edhe skim nate, edhe borë, edhe vizitor, të gjitha të mirat i kemi. Sigurisht që është problematike për të udhëhequr çdo menaxhim kërkon punë, mund të ka problemet e veta, por do flasim një herë për gjërat e bukura. Si ndjehesh kur shohësh që njerëzit, familjet me fëmijë, me të gjithë janë duke u kënaqur, realisht janë duke shijuar këtë që na dhuron Kodra e Diellit? Po ne si udhëtësi mundohemi që vizitorët tanë të kalojnë sa më mirë në Kodrën e Diellit, tu ofrojmë kushte sa më të mira, atë sa kemi fuqinë tonë si ski qendër këtu. Pasi që e dini edhe vetë, në këtë ski qendër më para 2 viteve edhe janë larguar nga puna edhe punonjës të cilët kanë qenë shumë vite, edhe kemi pak përballje me mungesë eksperiencë, po mirë, po kemi bërë ekipin e ri, të cilët kanë nisur me punu edhe mirë është të shkuar. Sezon që nisi me vonesë për shkak mungesës borës, a t'inkurajon ty dhe gjithë stafin tënd dhe njerëzit që të mbështesin, përfundimisht për të kërkuar Kodrës Diellit duhet borë artificiale, i duan kushte më të mira? Shifeni, ne përgatitemi atë sa i kemi mundësit, kurse sa u përket borës artificiale, unë si drejtor kam kërkuar edhe nga kompania e cila është mbi ne, do me thonë SM-ja, kam kërkuar edhe kam para parë në planin financiar edhe borën artificiale. Mira po e dini se edhe flitet për investitor të cilët pritet të marrin Kodrën e Diellit, edhe ne presim se çka do të ndodh. Realisht ma thuaj, sa është reali kjo? Sa mund të pritet, sa është e realizueshme një investitor i huaj me një buxhet mirë të futet në Kodrën e Diellit? Po t'u ju them të drejtën, sa që e shoh unë edhe qeveria ka interesim për të bërë diçka për Kodrën e Diellit, pasi 20 vite nuk është bërë asgjë. Tash e shoh se ka interesim, duan të bëjnë diçka edhe besoj se do bëhet. Vitin e kaluar ishe debutues në detyrën e drejtorit, natyrisht për të njoftuar me situatën, i përmende peripecit, largimi i punëtorëve, atyre me përvojë. Çka duket ndryshe këtë vit? Je më i përgatitur apo përballesh me të tjera sfida? Po shifeni, në ngrica edhe në borë ka çdo ditë të papritura. Çdo ditë ka probleme të reja që nuk mund edhe t'i parashikosh. Vitin çka e lam pas erdhëm me gjetëm me një katraur në gjithë shka me roga, me probleme, me servisime. Këtë vit u munduam me rogat mos kemi probleme, me servisimet mos kemi probleme. Edhe ne ato çka janë në duar tona, besoj i kena krejt të rregullume, sa i kemi mundësit si ski qendër. Tani mos duket se një intervistë jemi marrë vesh ne dhe vetëm do lavdrohemi. Do bëjmë edhe pyetje që njerëzve ju interesojnë, publikut të intereson. Patjetër. Ganiu kur erdhi vitin e kaluar nuk është se pati edhe shumë kohë. Vera gjithë viti, çka e ke shfrytzuar vitin për të qenë këtë vit më mirë se vitin e kaluar? Po këtë vit une do me thonë spari ka qenë interesimi im që ashensorët, teleferikët çka i kemi të kenë kontroll të tire të motorave, të sendeve të cilat na tangojnë, edhe pse kishte shumë vite disa gjëra pa kontrolluar, i kemi bërë atë që na tangon siguria e skiatorëve, jemi munduar do me thonë në përpista kemi venduar mbrojtës për skiatorët, se çdo ditë kemi ne edhe lëndime këtu. E kemi zgjedh një kompani e cila është një ndër më të mirat për shpëtimtar rreth lëndimeve në pista, sa i përket lexuesve të
të Edhe kartelave, shikues, jemi menduar që mos kemi atë probleme, kemi të menjanuar skiatorët në çdo vend ku hinë me kartel, do me thonë, u lexohet kartela edhe nuk e kanë atë problem të mëparshëm. Pjesa e hoteleve Uniforma të reja të punëtorëve, do me thonë kemi të gjithë punëtorët me uniforma të reja si këtë vit. Pjesa hoteleve, do me thonë, është një investim shumë më i madh, edhe ai investim, do me thonë, i tangon edhe në atë projekt që qeveria çdo e ka promovuar se do të ketë investitor të rej. Tani ma thuaj pjesa e tualeteve publike edhe pjesa e parkingut. Realisht ajo që ndëgjojmë nga publiku, këta janë problemet. Shifeni, sa i përket tualeteve, unë si drejtor jam munduar, do me thonë, tualetet në Gete janë në funksion, tualetet në Ski Kafe në Diulsja janë në funksion, gjithashtu kam bërë edhe 4 tualete të reja në hyrje të hotelit. E i keni atje mund edhe vetë të shifni, jam munduar që këtë problematik ta rregullojmë. Parkingun, e dini se parkingu i takon edhe komunës, edhe komuna ka përgatit plan urbanistik të ri. Edhe ka të parapam edhe më shumë parkingje, edhe më shumë hotele. Edhe ajo varet prej qeverisë edhe prej komunës, të cilët edhe komuna këtë vit nuk arriti të asfaltoj, mirë po kemi edhe një rrugë të re e cila vitin e ardhshëm besoj se do jetë në funksion. Edhe do ta lehtësoj shumë punën e parkingut. Kur dëgjojmë kemi intervistuar edhe njerëz, edhe është bukur kur dëgjojmë që Kodra e Diellit ofron diçka që nuk e gjen edhe në ski qendrat europiane në botë. Si ta shmangim drejtor atë të dielën, atë rëmujën që bëhet, tashmë edhe dronët ndonjëherë janë mirë, ndonjëherë problem kur kapet edhe rruga, sigur kur merrnim nuse përpara, gjithë rruga e bllokuar me orë tëra. Si ta shmangim, a ka menduar Gali Ali, si ta shmangim të dielën rëmujën? Shifeni, sa i përket rrugës, ne kemi pasur një takim edhe me Ministrinë e Punëve të Brendshme, me të gjitha institucionet, edhe për pastrimin e borës, edhe për rrugët, të me thonë, për parkimin, edhe si që shifni, ka shumë vizitore dhe është pak problematike ma e madhe për t'i kënaqur të gjithë. Se ne kemi këtu jo vetëm skiator, 60%, më të them edhe 70% janë vizitorë të cilët vinë e vizitojnë Kodrën e Diellit pa skia. Do me thonë vinë vetëm në vizit. Mirë, arrin tek veshji juaj apo komentet, gjërat, i shihni ankesat për çmimin e biletave, keni menduar ndonjëherë se si mund t'u lehtësojmë njerëzve apo thjesht nuk është se mendohet në këtë drejtim? Shifeni, sa i përket çmimit të biletave, ne jemi ndër më të lirët në Ballkan për çmimin e standardin që kemi ne këtu, sepse sipas standardit ne edhe kemi shkuar ku kemi patë edhe lirim të biletave, do me thonë, bileta më e shtrenjtë sezonale, më e shtrenjtë ka arritur 14.600 denar, kurse ne vetëm sot është 15 ditë në sezon, ku një bilet është 1.200 denar dhe ditët e vikendeve 1.400, do me thonë, ai çka është skiator, veçmo e ka shfrytzu biletën sezonale. Në raport me çmimin ditor. Po, në përgjithësi, në raport. Po, së paku ta analizosh, bileta më e shtrenjtë është sezonale 14.600 denar. Në minimum tani si që është bora, minimum 30 ditë borë ka, 30 ditë skim. Do me thonë ai që e blen ma herët i vjen shumë ma lirë. Po mirë drejtor, po kjo puna e skimit natës, pse nuk përfshihet bileta sezonale, nuk hyn aty, nuk kyçet edhe skimi natën, apo është paketë ndarë? Po shifeni, duhet ta keni parasysh se për ta organizuar ne sot një skim natë, edhe pse javën e parë kishim gratis për të gjithë skiatorët, ne duhet t'i mbajmë minimum 15 punëtor të organizohet kjo skim natë, ne duhet të mbajmë minimum 5 sigurima apo kontrolla të njerëz të cilët kompani janë, edhe 4 shpëtimtar t'i kemi sot në teren.
Ajo çka është biletën sezonale e parashef dhe me thonë çdo ditë une nga ora 9 deri ora 3:30. Atë ne nuk va mohojmë edhe të gjithë e shfrytëzojmë. Po kur duam të bëjmë edhe një luks natën, një skijim nate, ne nëse i kemi parasysh se ne kemi të shitura deri në 500 bileta sezonale. Edhe ne nëse e bëjmë në bilet sezonale, ne kemi edhe në këshillin mbikëqyrës, i cili neve na kontrollon edhe na jep udhëzime se si duhet veprua. Edhe skijim nate, do me thonë, e shifeni sa reflektor janë këtu, sa punonjës, këto duhet të paguhen special për këtë shkarin këtu. Po mire, mendova mos është kyçur, mos është futur kjo në qytet matematikën e biletës sezonale. Jo, nuk është futur se u tregova. Bileta është do me thonë 14.600 denar, shumica e kanë bli, 98% me lirim, edhe ajo është do me thonë për 10 ditë me marë parasysh 10 ditë bileta ditore, ato mjete i nxjerrë në ski. Po fakti që sezoni realisht pa fajntuar, thjesht këto janë kushtet, filloj më vonë. Kjo ka ndonjë kalkulim këtu apo thjesht këto janë kushtet? Po kalkulimi është do me thonë, me duke marë parasysh edhe ski qendrat tjera, ne nuk jemi në bazuar vetëm në ski qendrën tonë, po jemi bazuar edhe në ski qendrat tjera. Ski qendrat tjera e kanë edhe çmimin më të lartë të biletave sezonale, po mirë po edhe ato e kanë skimin e natës me pagesë, po mirë po edhe më shtrenjtë, po edhe e kanë 20 ditë. Kush e shfrytëzon biletën sezonale edhe ofron kushte për skijim, pas asaj do me thonë e quhet e shfrytëzuar. Mirë po ne edhe ati kemi tolerim, ne e kemi si ski qendër 25 ditë. Do me thonë më shumë se të tjerët, çdo njëri i cili ka bler bilet, minimum ne do t'i ofrojmë 25 ditë skijimi, që personi në fjalë në vitin tjetër mos të ja paguash bilet. Një lehtësim i madh për gjithë ata që duan të pajisen me bilet ka qenë edhe shitja online. Sa ka qenë rënd për të organizuar dhe sa e ka lehtësuar kjo procesin e shitjes? Shifeni, ne kemi organizuar do me thonë online shitje. Prej më herët edhe të gjithë e kanë pasur edhe skiatorët, edhe ata të cilët e blejnë biletën sezonale, edhe më lehtë ta blejnë nëpërmjet aplikacionit të cilin e kemi patur në vefaqe. Keni statistika sa janë shitur përmes online? Do me thonë deri te 300 bileta janë shit online, të tjerat janë shit nëpërmjet numrit five. Drejtori Shnecit, falenderoj për këtë intervistë. Falënderes edhe juve. Atë si ishte imja.